Eu përshëndetje shok, unë jam Gjemolja dhe sot jemi këthy në një vetje tre në kanalin ton me lojnë Fortnite. Mirë se vjen një shok edhe në një vetje tjetë tër solo Fortnite. Shqyr, jena këthy pak me solo se tu lujt vej skuadra që si zene edhe lojva edhe në video. Kështu që mirë se vjen një shok në video në re. Më pare se jam e fillu kësaj videoje, mos arni bëni një shumë lajka edhe nësi keni qef me vazhdu sa ma shumë me video tjera. Pro, lëni ka një koment edhe ka një like, mos arni edhe subscribe, më falim. Kështu që tu si jam ka shumë sen heq. Po po shkojmë të këto që tu të që kjo ura se ka që një qes po shihët. Kështu që mirë se veni video në re edhe mos arni bëni një subscribe që jeni të i shumë edhe kërkoj falje që e kom vënu pa këtë video, po videon që e kom qiru pak ma erët, kër e mora me editu, dishka mu ka përzi, edhe dhe më thonë mu bloku dishka zi shka, edhe hajt thasht, mas edhe videoja mu bloku, thasht ta gjiroj një video kej tjetër, edhe ja fillova një hina Fortnite, edhe me një me qiru video, normalisht për juve se, ju kom thonë sot që kom e qit, edhe jam me një program 3, dhe më të njërimit video dhe kështu që urime, urime. Okej. Mos erë një subscribe shok edhe ke detojt ma shumë ta shka i ke shka tuat i keni posh në description të videos ja u lu krejt aty. Kështu e që sot edhe kena me mu kon live nështa në Twitch s'po thom po kena mu kon diku ju lajmëroj nuk e di bash sakt se kur po thom diku live të me thëm për shembol po thom Twitch po vazhdojnë YouTube dhe me thëm live po ta shohim ju lajmëroj në Instagram mos erë një follow e keni emrin në description do me thëm Instagram i personal dhe Instagram i kanolit emrin ti keni kit në description. Edhe qështu se linkat mi qitë, s'po aktivizohen, s'po di pëse s'po bën. Po aktivizohen, po s'po bën me hi. Për ato edhe për ja u lo emrat në mirë. Linka tjerë për kanalet e mija që i kom YouTube edhe 3 kanale tjera. Shkoni bëni subscribe, i keni linka këtë në description. Kështu që hajde vazhdojnë atash. Se di nëse po njëhet tastatura. Në mikrofon nuk e di bashkë sakt, se mikrofoni edhe kom e të dëgju se po, nësër mikrofoni mirë, nështë ta mundët edhe mu një po, zbesoj. Nëse edhe një hëtë është tastatur shok mekanike gaming, është dhe Wire Shark kit për ato. Me qatë tastatur, edhe ma unë si Wire Shark kit është gaming combat, atë që po të jemi nuk e di bashkë sakt. Nëse se kim bashkë ka një këshirë një unboxing kërë e kom e pata bo, e ke një vetën. Se s'po di bashkë, s'pëm kujtojt, po vetëm po thëm adin nëse një hëtë. Kështu që hadë vazhdojnë atash edhe mos arni bëni një subscribe nëse se keni bo edhe prek një zile nonash për me ju arë çdo vetë që është dhënë një ftim kur e qes për vetë e treja ose najsa nëse në YouTube është qes po qëra RPG më ka shëllu miro po kena pak lag shpre sho okej nëse kena lag shok më falin shumë se për sho pak ko. Okej, zoni lojës, nuk e dija njëhen. Beno materiale mirë, edhe vazhdojna. Nëse bën shoku ka dhe blokon loja në vetje, po që tu të une kur jam ka luj që tash nuk është ka blokon mirë është. Dhe më thonë gjithë shka është mirë. Se din vetje nëse blokon, po të une jo. Dhe më thonë, në të pasë. Ja nisëm që tina një balsu. Kila, kërë kështë në nëzisët, kësë pas ka posë sen. Së kam shotgun, 2 kila okej lamën se kam po. Po përdejmë i ndreqë armët, se po më rokë në e kur snipe. Lamën kësh kërë rëshirë se pas ka po. Tash materiale morim sa të dush.
Oh fuck. Ja, ti pina njëherë këto. Po, dy kokën. Mirë. Nëse kokën dy. Mirë, një e mojë. Është i bëjë edhe arm të reload. Ndreqëm edhe është mirë. Qëte këtë të parin. Edhe këtë duhet me bu reload. Tjetër në isën, s'na vinë të mirë. Dy kila i pot për meja është një salju shumë e fort që e bona une që tash. Pro shumë jam kaluj fort që të kote fundit pak jam ka nisi me u forcu shumë pak ama. Jam dhe qatë shumë normal. Se duhet shumë për me u forcu po. Deri diku nuk jam edhe qatë që keqë në Fortnite. Se që shumë kohën farë nubi. Jam ka nisi pak mu forcu e ati. Nështë ta jo shumë po pak mile. Po dalota ja. Oh fuck. Kështu ro. Ok, marim plumat. Hajde bëjnë materiale. Jo materiale pas këm full. Së pas këm nevoj as me bo. Ok, qesin se pas kam pa. Shkam me ik. Hajde. Kjotë një man. Me që to shok këm bu vrasje maherë dikur ke. Së pëdi bash. SFG në rrë. Hamish, kam i ekse, se me eke për qëto, mërë e se qina i. Nështë ati me majë në ratë altinë si ti qysh. Me pas. Si shotgun ti qysh një lëshë, okej, që. What the fuck is this? Oh my god, bro! Okej, okay, mojna qëto, edhe është besoj ma e mirë. Së përti jam e marë RPG-na jo, RPG, nuk i tija kja RPG-a re. Po në është s'ko, është më s'ko në i pluma në i sena di që t'jopin për ato. Kështu që vazhdojmë edhe qështu. Okej, okay. Fuck bro. Që kjo kem? E mërë mërë një shotgun, shi qërë e gjetëm, se jo së që e... A dhe e gjetëm edhe mërë. Fuck. E këpë i kanë. Hale, ta shqitë. Nuk e di ka është... O, në rrath, ka këshim, veç për duka me shku që këni me kalu këtë Sweetie Sands. A, nuk e di që... A, po, Sweetie Sands, pas ka emrin këj map. Mirë, s'ka bova. Okej. Ka glitcha ka njerë kjo loj. Perfekt. Edhe që kjo, kesh ka gjeni shumë viti. Shumë u kuë, sa që jesë të ti takova në këtë vedja. Dhe që dhe pluma me posë që të mve arme full. Edhe i shkom perfekt, se lutin e kena mirë. Nuk e kena edhe shumë kesh normal. Ate. Qire këtë këtu që është e pas ka një lënë. Që është e pas ka një lënë. Se di, okej. Perfekt, e nëjësën tjetër spot i kiti mërëm. Mirë, dhe bëhë thonë. Ishtë që i da pali dhe do shta me bo një edit që aty. Oh, fuck. Okej.
Unë për shu zërë rozin, për bëjë lutë, sa të po mujë. Së pas ka sajtë. Kur gjesh shok, diqysh që dhja ka kjo Fortnite-i, kur gjesh pluma e jarit edhe qënëve ati që gjujnë si rapal, gjith ka 10 për shti jap. Gjith ka 10 i gjesh, s'pesu së tip se ma, së më nësh ma shumë. Okej, opa, që një qasë. Këtë qësë ta mu dok mu mu se këtë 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 si qësë të mamë një jo se pësa bëha dhe bëha që ko ka një që të pëska mirë s'ka më nevoj për në esen mirë njëna full me energji veç edhe pluma që të mve armëve duhet me bo materiale njëna ka bojna që e shë ishka vajt qësë që si pluma të jori tje s'tip se më smënët me t'jo ma shumë. Allah ma t'jep sa dushën, kim, Allah ma t'jep bol. Oke. Nësë ju ka përqyju kjo shok, që kjo vedje, më sani një bëni shumë like, edhe nëse dani mu këthy, sa më shumë me vedje tjera, të regoni në komente po. Shqimi vedje tjera edhe gini pisa 2 kila kem për juve, 2 kila jo dhe qa shtë ati dëzorta po t'lende i kina bo. Që kjo shok vedje edhe shqimi vedje tjera e keni pisa, kështu që tung tung.